Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Ndryshimet kushtetuese në Maqedoninë e Veriut pritet të diskutohen pas 6 mujorit të parë të qeverisjes. Kryetari i Aleancës për Shqiptarët Arben Taravari shpreson që fillimi i negociatave të ndodhë sa më shpejt. Ne jemi konsistent në qëndrimet tona. Pas 6 muajsh ulemi e bisedojmë dhe rishikojmë. I konsultojmë të gjithë faktorët me rëndësi për ne dhe vazhdimisht jemi në komunikimit të gjithë faktorët për një gjë që është shumë e rëndësishme për ne, që Maqedonia sa më shpejt të fillojë negociatat për në Bashkimin Evropian, sepse është për të mirën e të gjithë qytetarëve që jetojnë në Maqedoni, tha Arben Taravari. Ai shmangu komente se çfarë do të ndodhë nëse ndryshimet nuk realizohen. Qeveria e Maqedonisë së Veriut thotë se është për institucionalizimin e datës për nënshkrimin e marrëveshjes së orit. Në prag të shënimit të përvjetorit të saj, zëvendës kryeministri i parë Izet Mexhiti hodhi poshtë akuzat e BDI-s për shkurtim të buxhetit të festimeve mbi marrëveshjen e orit. Sipas tij, shpenzimet për manifestimin e kësaj date të rëndësishme do t'i mbulojë qeveria. Nuk munguan dhe kritika ndaj BDI-s se pas 22 vitesh në pushtet nuk arriti të realizojë zbatimin e saj. Rritja e temperaturave në Maqedoninë e Veriut e ka detyruar qeverinë të ndërmarrë masa. Me kërkesë të Ministrisë së Shëndetësisë rekomandohet që grupet më të rrezikuara dhe më konkretisht gratë, shtatzëna dhe persona mbi 60 vjeç të lirohen nga detyrimet e punës deri më 14 gusht. Në të njëjtën periudhë, punëdhënësit duhet të riorganizojnë aktivitetet e punës së punëtorëve të ndërtimit dhe punëtorëve që punojnë jashtë, duke shmangur ndërtimet dhe aktivitetet e tjera të punës në ambient të hapur nga ora 11 deri në orën 17. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Zona ish fabrikës së tullave në Lushnjë pritet të kthehet në burim për energjinë me panele diellore. Projekti u paraqit nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama për mesrinë sociale. Progres mbres lënës në transformimin e fushës së ish fabrikës së tullave në Lushnjë, ku një gangren plera shëshëruar do të jetë së shpejti një park prodhimi energjie diellore që do të integrohet në sistemin ton elektroenergjetik, duke shtuar prodhimin e gjelbër, po dhe një hapësirë shlodhëse për qytetarët lushnjar, shkruan kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Partia Demokratike denoncon në SPAK zëvendës kryeministren dhe ministren e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku. Në emër të kryetarit të grupit parlamentar, Gazmend Bardhi akuzon zëvendës kryeministren se ka kryer veprat penale të shkeljes së barazisë së pjesëmarrësve në tendera apo ankande publike dhe të korrupsionit pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror ose të zgjedhurve vendor. Në padinë hartuar nga Partia Demokratike thuhet se ky kallëzim ka lidhje me kostotimit të tunelit të Llogaras, ku dyshohet se vlera e tij u shtua me 30 milionë euro që i shkuan një kompanie turke e cila nuk ka bërë asnjë punim. Brenda muajit qeshor, qeveria e Kosovës pritet të dorëzojë në kuvent paketën e ligjeve mbi reformën në sistemin e drejtësisë. Ministri i Drejtësisë Albulena Axhiu, pas takimeve me përfaqësues të Këshillit Gjyqësor, Gjykatës Supreme dhe përfaqësues ndërkombëtar, tha se pakoja e ligjeve që rrjedh nga deklarata e përbashkët e zotimeve në mes të institucioneve të drejtësisë pritet të dërgohet në kuvent brenda muajit shtator që të përmbyllet reforma në drejtësi. Nga aktorët e reformës në drejtësi, ajo kërkoi të përcillen komentet e fundit mbi aktet e finalizuara në mënyrë që të diskutohen dhe adresohen. Ministri Axhiu shprehu indignat për mungesën e vullnetit të Këshillit të Prokurorisë së Kosovës për realizimin e reformës në drejtësi.